Përshëndetje. 8.9 milion metra katror në 6 vitet e fundit për ndërtime në Tiranë. Përbën një shifër rekord në mbar botën duke padur parasysh shtrirjen dhe popullsinë e kryeqytetit tonë. Kur dim se në këto 6 vite, ritmet e shpopullimit dhe të largimit të qytetarve janë rritur në mënyrë drastike, si rjedhoi e keqqeverisjes, nuk mundet të imaginohet asnjë arsye apo kërkesë tregut për një fluks ndërtimi kaq të madh. Ajo që fshihet pas burimit të ndërtimit janë paratë ndragetës së Veliajt dhe të bajrave të qeverisë, plus miliardat e eurove të vjedhura me koncesione dhe rrugë të Florinta me 40 milion euro kilometri. Diku duhen pastruar gjithë to paratë të zeza të krimit, dhe kush më mirë se narkolavatriqja më e madhe e Europë në kryet të Tiranës që është Erjon Veliaj. Partia Demokratike u bën thirrje institucioneve listë zbatuese të nisin hetimet urgjentisht për burimin e parave për këto ndërtime në territorin e Bashkisë Tiranë. Këto ndërtime nuk janë kërkese tregut, sepse sot në Tiranë ka me mira apartamente bosh. Në këto kushte, sipas cilës logjik tregtare, vazhdon ritmi i lartë i ndërtimit dhe fluksi i papresedenti lejeve, kur tregu është i mbingopur dhe pallatet janë bosh. Ndërtimi i kullave nuk është vetëm kriminalizimi i ekonomisë, por edhe dëm vrastar i shëndetit publik. Raporti i OBSH-s se thekson të qartë se Tirana është një nga qytetet më të ndotura në botë. OBSH bënte me dije se në Tiranë grimcat e ndotjes janë 90 herë më të larta se norma. Por shqiptarët nuk kanë nevojë për statistika për këtë. U mjafton fakti se një i afërm po përballet me sëmundjen e rëndë dhe torturën nëpër spitalet e rilindjes. As kjo nuk e ndalon kryebashkiakun që të mbush xhepat e tij dhe të bandës së rilindjes me para dhe mushkëritë shqiptarëve me lëndë kancerogjene. As raporti antimafis italiane ku theksonte, lidhjet e ti me ndragetën nuk e ndalonin Lali Lavatriqën. Të vetmit që mund dhe duhet të ndalojnë këtë vrasës të shëndetit publik, bashkë me ortakun e ti në qeveri, të dy kriminalizues të ekonomisë dhe vrasës të shpresës janë qytetarët e Tiranës. Oso të kur, të shpëtojmë Tiranën dhe Shqiprin nga i dutët me qizme në pushtet, të shpëtojmë Tiranën dhe Shqiprin nga i Dirama dhe Erjon Veliaj. Faleminderit.